अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आज मैंने मसीह मौद अलैहिस्सलाम के सहाबा के Për fjalimin e sotëm, kam zgjedhur ato ngjarje të ashabëve të Mesihut të premtuar alayhis salam, të cilat tregojnë se me çfarë ndjenjash dhe emocionesh ata takoheshin me Mesihun e premtuar alayhis salam. Hazrat Mia Mahmud Zahuruddin Sahibi Raziyallahu Ta'ala anhu tregon, një ditë kështu rastësisht më ra ndërmend të vizitoja Kadianin. Këtë ja përmenda vllait Munshi Sirajuddinit. Atëherë nuk kisha asnjë lek në xhep. Vllai më siguroi një rupi dhe më tha, vetëm këtë e kam për momentin. Do të të jepja më shumë, po ta kisha. Pastaj I tregova edhe Kadi Manzur Ahmed Sahibit që po shkoi në Kadian. Më tha që do të më shoqëronte edhe ai. Të nesërmën që të dy u nisëm për në Kadian, nga qyteti Batala, ecëm në këmbë dhe gjatë drekës mbritëm atje. Ndjeva një kënaqësi pasi u takova me Mesihun e premtuar alayhis salam. Alhamdulillah. Sa e bukur ishte ajo kohë kur ka qenë Mesihu I premtuar alayhis salam. Sa të shkonim tek ai, harronim gjithçka që kishim lënë mbrapa. Nuk na donte zemra të ndaheshim nga ai. Kur mbrita në Kadian, pash që edhe vjeri im kishte mbritur aty. Ishim shumë të kënaqur me takimin që bëm me Mesihun e premtuar alayhis salam. Qëndruam 4-5 ditë dhe Zoti na mundsoi të falnim namaze bashkë me Mesihun e premtuar alayhis salam. Ishte vetëm bekimi I Zotit që njerëzve kaq të dobët si ne na krijoi në këtë kohë për të na bashkuar me një qenie të bekuar. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Haji Muhammad Musa Sahibi tregon, Raziyallahu Ta'ala anhu tregon, në atë kohë kisha një praktik për shumë vite me radhë. Një polic në stacionin e trenit të qytetit Batala kishte një biçikletë me goma mishi, do të thënë gomat që janë të mbushura që nuk kanë nevojë që të fryhen. Ditëve të gjumas nga Lahori deri në Batala vija me tren, ku merja biçikletën dhe shkoja në Kadian. Pas faljes së gjumas kthehesha prap në Batala me biçikletë
dhe nga atje përsëri me tren kthehesha në Lahore. पर सवार होकर कादियान जाते Pra çdo të Hazuri sqaron, çdo të premte kështu praktikonte ai, që nga Lahori shkonte në Batala në tren dhe pastaj nga atje në Kadian, që është afërsisht 18 kilometra larg, e bënte këtë rrugë e bënte me biçikletë, me fjalë vajti ardhje 36 kilometra me biçikletë ditëve të xumas. फिर हजरत Një tjetër rrëfim është nga Hazrat Dr. Ghulam Ghaus Sahibi radhiyallahu ta'ala anhu, i cili tregon: पहले पहल për herë të parë जनवरी 1901 में në Kadian kisha ardhur në shkurt të vitit 1901 dhe bëra bejt në dorën e Mesiut të premtuar alayhis salam. Bejtin me letërkëmbim e kisha bërë që në gushtin e vitit 1900. सिलसिले का कोई वजीफा बताएं। Hazrat Maulvi Abdul Karim Sahibin më tregoni ndonjë metodë përparimi shpirtëror të xhamatit. Më tha, metoda e përparimit shpirtëror që thot xhamati është që të vini sa më shpesh në Kadian. यहाँ में मकान बनाया जाए। Me njëherë më shkoi mendja për të ndërtuar një shtëpi në Kadian, në mënyrë që prindërit, gruan dhe fëmijët të jetojnë këtu. Dhe çdo herë kur të kemi pushimet të vinin në Kadian për të jetuar. सीधे कादियान आकर ही रहें। जब Me njëherë pas kthimit tim në Afrikën lindore, ku punoja, लिहाजा वापस जाते ही मैंने i dërgova disa rupi Hazrat Maulvi Abdul Karim Sahibi duke thënë, më ndërtoni një shtëpi në Kadian. नाम भेज दिया कि मेरे लिए मकान बना दिया जाए। Pas 3 vitesh, kur shkova në Kadian, Maulvi Sahibi mi ktheu të gjitha parat dhe kërkoi ndjes duke thënë që nuk kishte gjetur kohë të merre me këtë punë. मौका नहीं मिला। Maulvi Sahibi jetonte në katin e sipër të shtëpisë së Mesiut të premtuar alayhis salam. Duke mi kthyer parat, më tha, të gjitha këto shtëpi dhe vila janë të Ahmedianëve. Domethënë fliste për shtëpitë e hinduve që ishin aty. Pastaj tha, sidomos ajo shtëpia e oficerit, duke treguar me dorë, tha, është e jona. दफातर हैं। Sot zyrat e xhamatit janë pikërisht në atë shtëpi. Pra, Maulvi Abdul Karim Sahibi shpirtërisht ishte një njeri shumë i lartë. Ai e tha këtë fjalë dhe Zoti ja plotsoi. Në fakt, fjalët e tij ishin ato të Mesiut të premtuar alayhis salam. Për këtë arsye, edhe Maulvi Sahibi, i cili besonte fuqimisht në Mesiun e premtuar, ishte i bindur që të gjitha këto gjëra një ditë do t'i takonin xhamatit. दिखाया कि Dhe pastaj Zoti i Madhërisëm e përmbushi këtë dhe të gjitha ato shtëpi janë bërë shtëpi të xhamatit. अल्लाह ताला अनहु बयान Hazrat Mia Zahuruddin Sahibi radhiyallahu ta'ala anhu tregon, ख्याल आया një ditë mendova që nëse Hazrat Mirza Sahibi është me të vërtet prej Zotit dhe ne nuk e kemi pranuar atë, atëherë do të pësojmë shumë keq. हमारा क्या हाशर होगा। Një ditë एक रोज मैंने kushirit tim i thash, nesër në mëngjes po shkoj në Kadian. साथ जिक्र किया Pra ai po tregon një ngjarje para se të bënte bejt. Pastaj tha, me të dëgjuar këtë, kushiriri im tha, mos i thuaj dikujt tjetër, por edhe unë dua të shoqëroj ty. U gëzova nga fjalët e tij. Kështu ne të dy ndaj të gdhir u nisëm për në Kadian. बात से Mbase खुशी हुई। po ishte koha mbase ishte koha e korjeve të grurit. Pasi mbritëm në stacion ku do të zbrisnim, hipëm në karrocë. गंदम की कटाई होकर Para ishte ulur edhe një udhëtar tjetër, që ishte Mia Nur Ahmed Sahibi. दोनों स्टेशन पर पहुंचे। Gjatë drekës mbritëm në Kadian me karrocë, morëm abdes dhe u futëm në xhamin Mubarak. Atëherë ajo xhami ka qenë shumë e vogël. जखे पर सवार Para se të vinim, ne aty ishim ज्ञान पहुंचे। edhe ishim gjithse 5 apo 6 njerëz të tjerë atje. उस वक्त मस्जिद मुबारक बहुत छोटी I vëzhgova ata me shumë përqendrim dhe asnjëri nuk më ngjau të ishte ai të cilin po e kërkoja. और भी बैठे थे। Domethënë ai dëshironte të shikonte Mesiun e premtuar alayhis salam, por ndër të pranishmit, për askënd ai nuk mendonte të ishte Mesiu i premtuar. तो मुझे कोई उन Pastaj thot, pas 10 apo 15 minutash hyri यानी ये देखना चाहता Maulana Nuruddin Sahibi, pra kalifi i parë i Mesiut të premtuar alayhis salam, dhe qëndroi te dera e shkallëve. Unë u qova me njëherë sa e pash atë. Thash në zemrën time, nëse mund të jetë ndonjë personalitet i tillë, atëherë ky duhet të jetë. Domethënë mendonte për Hazrat Kalifin e parë. Por i porsa ardhuri më tha, uluni se do të vi Hazuri. Hazuri sqaron, kalifi i parë ishte një njeri shumë i urtë dhe e dalloi që ky mysafir atë po e mendonte të ishte Mesiu i premtuar. Prandaj vetëm i tha, uluni tani do të vi Mesiu i premtuar alayhis salam.
फरमाया कि बैठे अभी हज़रत मसीह मौद तशरीफ लाते हैं Aici referen pastaj vazhdon tregon आपके फरमाने से me të dëgjuar këtë unë u ula dhe mendova që ai që do të vi tani padyshim duhet të jetë më i lartë se sa ky. Kaluan 5 apo 6 minuta, ndërkohë një shërbyes na njoftoi po vjen Mesiu i premtuar. Pas 2-3 minutash u hap dera e vogël e xhamis Mubarak dhe Mesiu i premtuar hyri brenda. Si ta përshkruaj atë pamje? Sikur ishte dielli i ndritur. Kisha dëshirë të shihja një fytyrë të ndritur të tij, por fytyrën e tij siç e kisha pritur, Mesiun e premtuar e gjeta shit. Të gjithë ne që ishim me ardhjen e Mesiut të premtuar Islam u quam për hir të respektit ndaj tij. Vetëm duke parë fytyrën e tij të plot me dritë, हम सब लोग gjeta kënaqësi në zemër. Fytyrat më të bukura që kisha parë në jetën time para Mesiut të premtuar Islam mu zbehen të gjitha ato për një qast. मुबारक को देखकर Pra ky ishte përshkrimi që kishte treguar ashabi. Pastaj Hazrat Sheikh Abdul Karim Sahibi tregon, jam bërë Ahmedian në vitin 1903 përmes Hakim Ahmed Hussein Sahibit Lael Puri. फरमाते हैं Pra përmes këtij ai ishte bërë Ahmedian. Tregon pastaj Hakim Sahibi edhe pse ishte nga Lahori, por nga që punonte si mjek në Laelpur dhe aty vdiq, prandaj shquhet si Lael me emrin Laelpuri. की वफात हुई Ai kishte ardhur në Karachi për punë të tij. Ai më bëri Ahmedian. Në vitin 1904, kur shkova në Lahore, qëndrova pikërisht në shtëpinë e tij. Kur shkova për të falur namazin e xumas në një xhami, dikush na njoftoi, Mesiu premtuar Islam është duke ardhur. Ai do ta mbaj edhe ligjrat këtu. हुजूर तशरीफ लाने वाले Kur e dëgjova njoftimin, edhe unë vendosa të qëndroja. Ato ditë po ndërtohej shtëpia e Mirajuddin Sahibit, disa dhoma ishin gati. Hazuri para pëlqeu të qëndronte në shtëpinë e tij dhe atje kishte falur një xuma. Fjalimin e xumas e kishte mbajtur Hazrat Maulvi Abdul Karim Sahibi, edhe namazin ai e kishte udhëhequr. Unë kisha dëshirë të zjarr që të gjej mundësi për të takuar Mesiun e premtuar. Ndërkohë Dr. Yakub Bek Sahibi më kapi dorën dhe më tërhoqi përpara. Dhe unë u gjenda në rreshtin e parë bashkë me Mesiun e premtuar, në anën e majtë të tij. तरीक से मुलाकात हो जाए Kur isha ulur në tashahud, pra në atehiyat, duke kujtuar mëkatet e mia dhe duke menduar se po prekja ashtu zura të qaja në mënyrë të pakontrolluar. Madje dëgjoheshin dënesat e mia. Mesiu premtuar më fërkoi kurizin me dorën e tij të shumë të dashur. और हजरत अक्दस के साथ Kam Hazuri sqaron, ka mundësi që pas dhënies së selamit kishte ndodhur kjo. Sidoqoftë, ai shkruan, ये मेरी हालत देख kur Mesiu premtuar Islam do të kthehe në Kadian, edhe unë u bëra gati të shkoja me të. Sa kishim mbritur në Kadian, që ati ju desh të udhëtonte për në Gurdaspur. Edhe unë e shoqërova. Një ditë pas namazit të ikindis, Hazuri tha, disa njerëz mendojnë që tashmë e kemi parë Mesiun e premtuar dhe e kemi bërë bejt në dorën e tij dhe këto gjëra janë të mjaftueshme për shpëtimin ton. पर गुरदासपुर जाना पड़ा Por gjëja më kryesore është iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Domethënë lutja drejt për Zotin, vetëm ty të adhurojmë, vetëm prej teje ndihmë kërkojmë. Pastaj Mesiu premtuar Islam thotë, vetëm përmes kësaj njeriu mund të arrijë deri te shpëtimi. कि बैत कर ली तो Unë kam ardhur vetëm për të treguar rrugën dhe e kam bërë këtë punë. मुसलमान ने फरमाया Pra, असल चीज njeriu duhet të përpiqet për të bërë ibadetin apo adhurimin e Zotit dhe atij t'i kërkojë ndihmë. Kjo është kryesoria që na çon deri në nivelet e larta shpirtërore dhe plotëson qëllimin për të arritur të cilin kemi bërë bejt me Mesiun e premtuar Islam. इसकी जस्तजू भी होनी चाहिए और इसके लिए कोशिश भी होनी चाहिए Hazrat Sahib Din Sahibi tregon, në vitin 1904 और उस मकसद को në mos gabofsha në vitin 1904 ka ndodhur thot ai që xhamati musliman Ahmedia i Lahorit mori vesh që në filan orë po vjen Mesiu i premtuar Islam në Lahore. Ne shkuam në stacionin e trenit për t'i bërë mirëseardhjen. Ato ditë मसीह मौद अलैहिस्सलाम को më shumë përdoreshin karroca me 2 kuaj. को इत्ला मिली Edhe ne për Hazurin e kishim bërë gati një karrocë të tillë. हम लोग हुजूर की पेशवाई Kur erdhi Hazuri, पर गए ne të rinjt, ashtu siç ishte traditë थोड़ा फिटन për t'i bërë nder dikujt, i liruam kuajt dhe karrocën e lidhëm me shpatullat tona.
Pra ishte dashuria dhe devotshmëria e tyre ndaj Mesiut të premtuar Islam. Por dëgjoni se çfarë ishte edhe përgjigjja e Mesiut të premtuar Islam. Duke e parë këtë, Mesiu premtuar Islam tha: "Unë kam ardhur për të quar njerëzit në nivele të larta e jo për t'i rrëzuar poshtë, duke i shndruar në kafsh." Unë ai rrëfimtari thot, unë perifrazoj atë që tha Mesiu premtuar Islam, fjalët e tij ishin të ngjashme me këto. Sidoqoftë, ne të rinj menjëherë hoqëm dorë nga ajo që po bënim dhe sërish i lidhim kuajt dhe u nisëm. Unë zura një vend në fund të karrocës dhe gjatë gjithë rrugës, duke qëndruar në këmbë, i mbajta një çadër Mesiut të premtuar Islam. Kështu gjeta mundësi t'i bëja këtë shërbim. Pra, për këtë jam krenar që kam qenë çadër mbajtës i Hazurit. Hazrat Chaudhry Ghulam Rasul sahibi që njihet me emrin Basra tregon: në dhjetor të vitit 1907, gjatë xhelses salanës së Kadianit, të entën në mbrëmje, që të nesërmën në mëngjes, Mesiu premtuar Islam do të dalë për shëtitje. Atëherë, kur grumbulloheshin shumë njerëz, disa njerëz duke kapur duart e njëri tjetrit e rrethonin Mesiun e premtuar në mënyrë që ai të mos ngushtohet. Mbase e kam treguar këtë ngjarje, Hazuri thot, mbase e kam treguar këtë ngjarje edhe më përpara, që tregon se sa shumë e donin ashabët e Mesiut të premtuar Islam atë. Ai thot: "Unë fola me shokët e mi që kishin ardhur bashkë me mua, që në dashur Zoti nesër ne t'i bëjmë këtë shërbim në mënyrë që ta shikojmë Mesiun e premtuar sa më mirë." Pra, qëllimi i tyre, Hazuri tregon, qëllimi i tyre ka qenë edhe sigurimi, por edhe pamja. Të nesërmën, kur mbaruam namazin e sabahut, gjithë njerëzit filluan të mblidheshin në pazarin jashtë. Nuk e dinim sakt që në cilin drejtim do të shkonte Hazuri për shëtitje. Çdo herë kur dilnin zërat që Hazuri do të shkojë në filanin drejtim, atëherë të gjithë njerëzit me devotshmëri të madhe vinin në atë rrugë dhe qëndronin anësh. Për disa minuta kështu bëhe kallaballëk. Më në fund u njoftuam që Hazuri do të niset në drejtim të veriut, të Reti Challa. Pra, është një vend. Ne që mezi po prisnim të njoftoheshim, u bëm gati duke u rreshtuar në atë drejtim. Kishim planifikuar që sapo të dilte Hazuri nga shtëpia, ta rrethonim. Teksa po mblidheshim, pam që vetë Hazuri po vinte me një turm të madhe njerëzish, e cila kaloi me shpejtësi duke na parakaluar dhe që nuk na la fare të realizonin planin ton. Në Reti Challa, pra në atje ku do të shkonte Mesiu premtuar Islam, ishte një pemë e madhe. Hazuri qëndroi aty dhe filloi t'u jepte dorën njerëzve të pranishëm. Dikush tha që t'i sillet një karige Hazurit. Hazuri tha: "Zoti më ka njoftuar që herët që shumë njerëz do të vinë tek unë." Dhe tha, pra është një shpallje në gjuhën Punjabe, "Tu akina or takina." Domethënë kjo është shpallje në punjabisht, domethënë ti as nuk duhet të trembësh, as nuk duhet të mërzitesh e as nuk duhet të lodhesh. Domethënë nga vërshimi i njerëzve. Edhe këtë shpallje Zoti i kishte dhënë Mesiut premtuar Islam qysh në fillim. Hazrat Dr. Umar Din sahibi radhiyallahu ta'ala anhu tregon: "Unë kisha kaq shumë dëshirë për t'i dhënë dorën Mesiut të premtuar Islam, sa që shpesh ka përceja turmën duke u përballur me shtytjet e njerëzve dhe i jepja dorën Hazurit, por prapë se prapë nuk ngopesha." Domethënë përbalej me vështirësitë, por dëshira ishte e madhe për të takuar, për të parë, për t'i dhënë dorën Mesiut premtuar Islam. Hazrat Dr. Abdullah sahibi tregon: "Kur po shkoja në Kadian nga Batala, atëherë një Ahmedian i moshuar, i cili ishte i verbër, gjithashtu po shkonte në Kadian. Ai më pyeti: 'Më gjeni, do t'ju lutem, pak vend në ndonjë karrocë?'
unë sa e janë në karrocën tonë, ju lutem, ju përgjigja. Ju përgjigja njeriu të mëshuar. Më tha, jo, kam 50 pejsa dhe dëshiroj të shkoj me shpenzimet e mia. Pra, domethënë, ai i kishte ofruar të hipte në karrocën e tij pa pagesë, por Ahmediani i mëshuar e refuzoi. Pastaj Abdullah Sahibi tregon, kjo tregonte dinjitetin e njerëzve të atëhershëm, që edhe pse ishin të varfër dhe edhe pse kishin dëshirë që të vizitonin Kadian sa më shpesh, por kur nuk shtronin dorë për të kërkuar ndihmë. Pra, ai ishte i verbër dhe dinjiteti i tij nuk e lejonte të bënte këtë udhëtim falas. Madje njerëzit e tillë me shumë përpjekje kursenin para për të vizituar sa më shpesh Kadianin, që të përfitonin sa më shumë nga shoqëria e Mesiut të premtuar alayhis salam. Hazrat Mia Chiragdin Sahibi tregon, Hakim Ahmedin Sahibi kur po shkonte për në Lahore për ta takuar Mesiun e premtuar alayhis salam, atëherë unë bëra një shaka me të. Ai më tha, pse po bëni shaka të tilla me mua, duke qenë shoku im? Më erdhi keq për atë që bëra dhe u zbuta. Shpreha dëshirën ta shoqëroja edhe unë për të shkuar në Lahore. Pra, Zuri sqaron që deri atëherë ai nuk ishte Ahmedian. Mbase ai ishte tallur me shokun e tij dhe duke thënë se pse po shkon për të takuar Mesiun e Mirza Sahibin, por shoku i tij Ahmedian kur ju përgjigj, ai i ndjeu se ishte prekur nga fjalët e tij. Për këtë arsye, edhe ai vendosi ta shoqërojë atë. Pastaj thot, edhe unë vendosa të shoqëroja atë, por nuk kisha as pak dëshirë për të bërë bejt me Mesiun e premtuar alayhis salam. Kur mbritëm në shtëpinë e Khaja Kamaluddin Sahibit, morëm vesh që Mesiu premtuar alayhis salam ishte pa qef. Njerëzit ishin plot që kishin ardhur, dikush i tha Hazurit, shumë njerëz kanë ardhur për t'ju takuar. Hazuri vetëm nxori kokën nga dritarja, edhe duke e parë atë thash në zemrën time, kjo fytyrë në asnjë mënyrë nuk mund të jetë e ndonjë gënjeshtari. Kështu që edhe unë bëra betin me Mesiun e premtuar alayhis salam. Malik Barakatullah Sahibi, i biri i Malik Muhammad Niaz Ahmed Muhammad Sahibit, tregon, në vitin 1905, një ditë në kohën e kindis, morëm lajmin që Mesiu premtuar alayhis salam do të shkonte në Delhi dhe në mëngjes në orën 8 treni do të kalojë nga stacioni Phagwara. Haji Rahmatullah Sahibi më ngarkoi me një përgjegjësi duke më thënë, je djali i ri që tani nisu dhe lajmëroje xhamatin e Kreamit për këtë. Unë menjëherë pas akshamit u nisa për në Kream, e njoftova xhamatin atje. Disa njerëz u bën gati edhe nga atje, dhe ne të gjithë në të njëjtën natë u nisëm në këmbë për të shkuar në stacionin Phagwara, i cili ishte 48 kilometra larg nga atje. Herët në mëngjes mbëritëm aty, falëm namazin e sabahut. Në stacion, i ndjeri Habibur Rahman Sahibi kishte organizuar qëndrimin e të gjithë ahmedianëve dhe edhe drekën ai na kishte dërguar. Pra në mëngjes kur ishte koha e trenit, ai erdhi dhe iku. Pra treni erdhi dhe iku. Atëherë morëm vesh që ishte ndryshuar data e nisjes së Hazurit. Pra programi i Hazurit ishte ndryshuar. Ne u pikulluam shumë nga ky lajm. Deri para disa orësh, gjendja jon ishte që bëm gjithë atë rrugë në këmbë nga dashuria e madhe ndaj Hazurit, por tani nuk mund të bënim asnjë hap. Pra nga dashuria ata bën rrugë kaq të gjatë për një natë, por tani kur morën vesh që Hazuri nuk vjen, atëherë ata filluan të ndjenin dhimbjet dhe qarjet në këmbët e tyre. Pastaj thot, nga ky pikullim, rrugën e kthimit e bëm në karrocë e në kuaj. Hazrat Munshi Qadi Mehbub Alam Sahibi tregon një ngjarje e cila i ndodhi para se të bëhej Ahmedian. Ai thot, kur kam qenë student i klasës 8 apo 9, bëheshin shumë debate midis Hanefive dhe Wahabive.
Unë isha Hanafi, më lindi dëshira për të shkuar edhe në xhamin e Wahabive. Fillova të vizitoja xhamin në lagjen Qenia. Kur merrja pjesë në mbledhjet e tyre, kuptova që ata nuk thonë asgjë përveç fjalës së Zotit dhe të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Me kalimin e kohës ju afrua shumë. Disa herë ata diskutonin edhe për Mesiun e premtuar, edhe menjëherë ata thoshin Mirza Sahibi është kafir dhe deklarata e tij e Mesihut është në kundërshtim me fenë islame. Kështu më lindi dëshira për ta hulumtuar më shumë për Mirza Sahibin. Një Ahmedian që ishte Valiullah Sahibi, fillova të shkoja tek ai dhe mora informacion rreth Hazrat Mesihut të premtuar alayhis salam. Ai më tërhoqi vëmendjen për istihara, domethënë për të bërë lutje që të udhëzohesha prej Zotit. Kështu që prej tij mësova fjalët e namazit istihara edhe mësova edhe lutjen e istiharas. Pastaj fillova të praktikoja faljen e istiharas. Vetëm pas 2 ditësh, natën afërsisht në orën 2, pash në ëndër një njeri i cili më tha, qohu dhe ulu këmbë kryq me respekt, sepse vjen i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam për të takuar. Unë me të vërtet ndjeva hapat e dikujt në shkallët. Po në ëndër u qova dhe u ula këmbë kryq. Ndërkohë erdhi një njeri i veshur me rroba shumë të bardha, i cili më ofroi me dorë Mirza Sahibin dhe më tha, hadha ar-rajulu khalifatullahi wa asmi'hu wa ati'. Domethënë ky është kalifi i Allahut dhe dëgjoj dhe bindu atij. Më pas ai u kthye, ndërsa Mesiu premtuar qëndronte po aty. Pastaj duke treguar gjoksin e tij me një gisht të tij në gjuhën penjabe, Mesiu premtuar tha, Eho Rab Khalifa kita isnu Mehdi jano. Domethënë ky është kalifi i Zotit edhe pra unë jam kalifi i Zotit edhe jam Mesiu i tij. Pastaj më lexoi një vjersh të cilën e kam harruar, por kuptimi i saj ishte unë jam Mesiu i premtuar. Më pas unë u zgjova. Të nesërmën në mëngjes, në vend të shkoja në shkollë, u nisa për në Kadian. Treni shkonte vetëm deri në qytetin Batala dhe mbrinte në mbrëmje. Kur mbrita atje, dola nga stacioni dhe shkova në një xhami që ishte afër. Fala namazin e akshamit, ndërkohë njerëzit që ishin aty më pyeten, nga je? Ku dëshiron të shkosh? Thash, erdha nga Lahori dhe dëshiroj të shkoj në Kadian. Ata e shanë shumë Mesiun e premtuar l'Islam dhe më ndaluan të shkoja aty. Kur më panë që i kisha ndarë mendjen për të shkuar në Kadian, ata më përzun nga xhamia. Dola nga atje dhe shkova tek një vend tjetër, por ata erdhen edhe atje dhe tentuan të më ndalnin në çdo mënyrë. Më thanë, nëse je nxënës, ne do të çojmë ty te një mësues këtu, do të marrim përsipër edhe ushqimin dhe rrobat e tua. Por u thash, jo, nuk më duhet, sepse unë ndjek shkollën në Lahore. Po shkoj në Kadian vetëm për të atakuar Mesihun e premtuar. Ata më kundërshtuan ashpër, por unë nuk ja qava kokën dhe që në mbrëmje me këmbë u nisa për në Kadian. Ishte errësirë dhe nuk isha njohur me ato rrugë. Duke parë një dritë, gabimisht shkova në Masania, pra në një fshat tjetër. Aty namazi i yatsis kishte mbaruar. Një njeri në xhami po bënte dhikr, pra përkujtonte Zotin. Edhe ai më pyeti, nga je? Ku dëshiron të shkosh? Thash, erdha nga Lahori dhe dëshiroj të takoj Mirza Sahibin. Ai më tha, por ky vend nuk është Kadian. Ky fshat quhet Masania. Kadiani është shumë larg nga këtu. Ti fli këtu dhe shko nesër, sepse rruga nuk është e mirë. Unë ushtriva në xhami dhe në orën 4 të mëngjesit i thash atij njeriu, ma trego rrugën të lutem. Ai më shoqëroi deri në Vadala dhe më tregoi rrugën që shkonte në Kadian. Namazin e sabahut e fala rrugës pranë lumit dhe një orë pas lindjes së diellit mbrita në Kadian. Shkova në qendër dhe pyeta një njeri, ku gjendet Mirza Sahibi i madh? Ai më tha,
atje jashtë godinës së tij वो डाले तक është ulur në një krevat dhe po pi duhan. चुनाचे मैंने सुबह Pra ai kishte treguar për Mirza Nizamuddinit. Me të dëgjuar këtë, unë shkova drejt tij, बाद pash një njeri të moshuar që duke se sapo ishte e lar dhe ishte ulur në një krevat. Trupi i tij ende ishte i lagur dhe po pinte duhan. में तख्तपोश पर Pra ai po pinte duhan. और मैं जरूर E urreva shumë atë njeri dhe u pikullova tej mase që pse kisha ardhur në Kadian. कि एक मोहम्मद शख्स नहाकर तख्तपोश U mundova kaq shumë, u dhëtova kaq gjatë dhe mbrita në Kadian për të parë këtë njeri. मुझे बहुत नफरत Shumë i dëshpëruar, po kthehesha prap në qendër. सोचती Tani Zoti ta udhëzonte këtë njeri, Hazuri tregon. सफर किया कादियान आया हूं Pastaj तो देख रहा हूं ai vazhdon pra rëfimin, thot aty në kryqëzim një njeri Sheikh Hamid Ali Sahibi më takoi. Ai më pyeti, nga jeni? Kë doni të takoni? मिले Thash, ने मुझसे पूछा कि आप किस e pash atë që desha të takoja dhe tani po kthehem prap në Lahore. कहा मैंने जिस Duke dëgjuar fjalët e mia, ai më pyeti, mos keni ardhur për të takuar Mirza Sahibin? Ky nuk është ai që keni takuar. Ai është një tjetër. मिर्जा साहब Unë do t'ju çoj tek ai. Atëherë e mora veten dhe u qetësova. Hamid Ali Sahibi më kërkoi, shkruani në një letër se kush jeni, तब मेरी जान unë e çoje brenda. Unë shkrova, jam student, erdha nga Lahori dhe dëshiroj t'ju takoj. Më duhet të kthehem që sot. मैं अंदर Hazuri më dërgoi njoftimin, qëndroni në shtëpinë e mysafirëve, hani bukë dhe do të takohemi pas namazit të drekës. चाहता हूं Tani jam duke shkruar një libër dhe kam një temë në mendje, nëse vi t'ju takoj, kam mundësi të më ikin कि मेहमान ato gjëra nga mendja. खाएं Prandaj më prisni deri në namazin e drekës. उस वक्त मैं एक किताब Pra ky ishte njoftimi që kishte ardhur nga Hazuri. Por unë nuk isha i kënaqur me këtë njoftim dhe dërgova edhe një letër tjetër duke thënë, unë kam ardhur me shumë mundime dhe kam udhëtuar tërë natën, dëshiroj t'ju takoje, për hir të Zotit që tani më mundsoni një takim me ju. से इस जवाब से Hazuri i tha një njeriu मैंने दोबारा atje लिखा të më çonte në xhamin Mubarak dhe ai do të vinte për të më takuar. Aty më duhet të prisja për 15 minuta. Pastaj Hazuri dërgoi të njëjtin njeri për të më sjellë në korridor. दादी को कहा Edhe Mesiu premtuar Islam erdhi aty. मस्जिद मुबारक में बैठा Nga larg, kur e pash fytyrën e tij, tamam ishte ajo që kisha parë në ëndër. वहां कोई 15 मिनट Mesiu premtuar Islam kishte një shkop në dorë dhe gjithashtu इस तरफ बुला लाओ qall në kokë. अपने मकान Ishte komplet i njëjti njeri që kisha parë në ëndër. इसी तरफ Para pak kohe, ai njeri më kishte njoftuar që Hazuri ishte me pijame, pra njeriu që njoftoi kishte thënë që Hazuri ishte me pijame, por nga që Zoti do të ma tregonte atë pamjen e tij që kisha parë në ëndër, prandaj Hazuri kur erdhi për të më takuar, ishte me njëjtat rroba siç e kisha parë në ëndër. दादी की मार्फत मालूम Unë po shkoja drejt tij dhe ai drejt meje. भी फरमा है U takuam afër dhomës së Rumbullakët. Vetëm me një të parë e njoha që ishte njeriu që kisha ëndruar dhe është i vërtet. वो बिल्कुल वही था जो E përqafova me njëherë Mesihun e premtuar dhe zura të qaja me dënesa. Nuk e di गोल कमरे के दरवाजे se si dhe pse më vinin të qarat e tilla. मैंने हजरत Për shumë minuta vetëm po qaja. Hazuri vazhdimisht më thoshte, duroni, duroni. से मैं हजूर से Kur u qetësova pak dhe më pushuan të qarat, Hazuri më pyeti, nga keni ardhur? मुझे कहां से आया Nga Lahori ju përgjigja. Përse keni ardhur? Ai më pyeti. Thash, për t'ju takuar ju. फरमाते थे Ai prap më pyeti. A keni ndonjë punë të rëndësishme me mua? Thash, vetëm dëshiroja t'ju takoja. Hazuri më tha, disa njerëz vinë dhe më kërkojnë që të lutem për ta për punët e tyre. A mos keni edhe ju ndonjë nevojë? फरमाया क्यों आए Thash, jo, asnjë qëllim tjetër nuk kam. फरमाया कोई Hazuri më tha, urime atëherë. खास किया कि सिर्फ Të vini tek njerëzit e Zotit në këtë mënyrë pa ndonjë qëllim tjetër është shumë e bekuar. अपने मकसद के लिए Mbase këtë më tha Mesiu premtuar selam sepse ato ditë ai kishte botuar një broshurë në të cilën kishte thënë se disa njerëz i vinë për të kërkuar që ai të lutet për ta që të plotësojnë dëshirat e tyre. होता है Por kur mori vesh se pse unë kisha ardhur tek ai u gëzua shumë dhe më përgëzoi. हजूर ने एक इश्तिहार शाया फरमाया था
उसमें लिखा था कि बाज लोग मेरे पास Nityetar Rafim është Hazrat Malik Ghulam Hussein sahibit, I cili tregon vetëm 2 muaj pas kthimit ton në fshatin ton, prap na lindi dëshira për të vizituar Kadianin. Por nuk kishim parat për të përballuar udhëtimin. Kishim dëshirë që në këmbë të niseshim për në Kadian. Unë kisha vetëm 2 rupi. Deri në Xehlem erdha në këmbë edhe pse kishte tren. Pastaj mendova që edhe më tutje të shkoja në këmbë. Kur po kaloja nga ura e Xehlemit, pash 4-5 ushtar që kishin disa kuaj. U kërkova të më jepnit një kal. Ata më thanë, je nga Gujarati, druajmë që mos të zhdukesh me gjithë kalin. Thash, jo, jam nga provinca e Xehlemit, nuk jam nga Gujarati. Ata nuk më besuan, por unë nuk u ndava nga ata. Ata udhëtonin edhe natën. Kur mbritëm në Marale, edhe unë shtrova jorganin tim. Njëri prej tyre që ishte sik më tha, pse po na ndjek kështu? Kush je ti? Pastaj të gjithë ram në gjumë. Në mesnat ata u quan dhe dëshironin të niseshin pa më lajmëruar. Edhe unë u qova dhe u bashkova me ta. Një nga ata më tha, kemi frikë që mos të na marrësh në një kal. Thash, jo, unë nuk kam dëshirë. Unë kam dëshirë vetëm të shkoj sa më shpejt. Për këtë arsye nuk po ndahem nga ju. Një tjetër nga ata I tha shokut të tij, nuk duket njeri keq. Jepi një kal. Në këtë mënyrë afërsisht 5 kilometra rrugë bëra me kal. Ata më paguan edhe shpenzimin e kalimit në urë, mbase ishte në një taks rrugore. Më dhanë edhe darkë, në orën 1 të natës, përsëri u nisëm dhe sërish më dhanë kalin. Natën tjetër qëndruam në Muridke. Ata prap më dhanë darkë dhe pastaj në orën 8 të mëngjesit mbëritëm në Lahore. Pra bëhet fjalë për afërsisht 240 km rrugë. Nga Lahori ata do të shkonin në një drejtim tjetër, ndaj u ndava nga ata. Treni do të nisej në orën 11. Mendova se pse të prisja trenin për 3 orë, më mirë të vazhdoj rrugën me këmbë. Pra kishte dëshirë të shkonte në Kadian dhe nuk donte të priste, prandaj filloi të ecte. Pastaj thot, në 1 orë e gjysmë mbrita në Xhelu. Pyeta në stacionin se kur niset treni. Më thanë se do të niset në 11:45 minuta. Unë përsëri u nisa me këmbë dhe erdha në Atari. Kur pyeta në stacion, unë njoftova që ka edhe 1 orë e 15 minuta për tren. Unë sërish u nisa me këmbë. Stacioni Khasa ishte ende 3 kilometra larg kur treni më parakaloi. Në stacionin Khasa mora vesh që treni tjetër vjen në orën 7 të mbrëmjes. Unë prap u nisa me këmbë dhe para se bëhe muzg, erdha në Amritsar. Aty kisha një njeri të qytetit tim, në shtëpinë e tij kalova natën. Të nesërmën në mëngjes mora tren nga stacioni dhe me gjysmë rupi erdha deri në Batala. Nga Batala, duke ardhur me këmbë, në mbrëmje mbrita në Kadian. Ditën tjetër takova Hazrat Mesiun e premtuar alayhis salam. Kalova shumë mirë 4-5 ditë në Kadian. Pastaj, duke I kërkuar leje Hazurit për të kthyer, thash: Hazur, kur ishim të vegjël, luteshim, o Zot, na bëj ushtar kur të vi Imam Mehdiu. Ja tregova edhe gjithë ngjarjen e udhëtimit. I tregova se shumicën e rrugës si e kisha bërë me këmbë dhe një pjesë edhe me kal. Mesiu premtuar Islam tha: keni bërë shumë guxim. Më pyeti, a dini ndonjë zanat? Thash, Hazur, unë di vetëm të pjek buk, edhe atë shumë pak e di. Më tha, shënoni emrin tuaj, nëse na duhet do t'ju srasim. Unë shkrova emrin atje, Ghulam Hussein nga provinca Xehlem. Pra, këto ishin disa rafime të atyre njerëzve të cilët kishin dëshirë të zjarrt për të takuar Mesiun e premtuar alayhis salam. Për këtë ata edhe kalonin në vështirësi të mëdha, që atyre u dukeshin të vogla në krahasim me atë që do të gjenin tek Mesiu premtuar alayhis salam. Me besimin që fitonin tek ai, Zoti na bëft edhe neve të shtojmë besimin ton duke dëgjuar këto ngjarje, të mos mbetemi vetëm të kënaqur nga këto ngjarje, por edhe të përfitojmë nga ato. अल्लाह करे हम में से हर एक की अपने ये वाकयात सुनकर सिर्फ एक वाकयात के मजे न लेने वाले हों,
बल्कि हर वाक़या हमारे ईमान में भी ज़्यादती पैदा करने वाला हो। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.